Vänta. Fjallet përna për mikoton, Realit, Real Bego, që me posaqerisht nga Tirana për këtë intervjist. Si që tha dhe Niko në Meraldi, unë merë me disa loje sportesh dhe aktivitete, se këto hynë të e këto mund të qymë dhe sporte, por nuk është se nuk janë vetëm sporte që mund të bëjmë sportista, ndërkohë që janë sporte që i bëjnë që janë shumë gjëra që mund t'i bëjnë njerëz dhe normal, masiv. Njerëzit është hyn te sportet masive që mund t'i bësh çdo njeri. Në Shqipëri avash avash po hyn kultura e këtyre lloj sporteve, duke filluar që nga hiking që un po themi është ajo aktiviteti kryesor që un bëj. Edhe bicikleta është një aktivitet që goxha un bëj sot ja sot kemi ardhur për këtë për mountain bike. Mountain bike ka disa lloje disiplinash, por me këto lloj bicikletash mund të ecësh edhe në rrugë mirë edhe në rrugë të keqe. Mund të shkosh edhe nga qytet, siç bëjnë gjithë ndërtimi në shtetet evropiane. Siç e thash, ky trend po duket edhe që po futet edhe në Shqipëri. Ne për shkak kemi dalë në fillimet të tona që dilën në mal para 10 vite e ca. Gjithë na pyesin ku po shkoni. Po shkojmë mal, po çat ka atje. Çat do. Shata në dhoshim për shumë, qdo t'ja t'ja, ku t'ha e se pimi kafe e shpim. Kurse t'ashi ka ndryshu, t'ashi ka ndryshu dhe aji kontingent që ka pasar atere, mund këtë qenë, mund t'ishin disa qindra që vinin, t'ashi janë bërë disa mira që shkojnë për male. Pra, edhe ka aktiviteti i bicikletës mountain bike-ut, po ndryshon Shqipërinë. Në Tirana, Shkodra, masë e është qikma, ka kohë për të zhvillu, ose do kone vetë, po në Tiranë ka goxha grupe që ne dalim zakonisht fundjavëve, mund të bëjmë edhe 7-8 veta me këto lloj bicikletash, me mountain bike, që dalim rrugë keqe, si rrugë keqe pa ashtu edhe në rrugë mirë. Po flasim rrugë keqe jo në kushte ekstreme, që mund ta bëjë çdo kush. Në për grupet tona zakonisht vinë edhe gra, fëmijë, mosha, po themi jo mosha të mëdhaja, po domethënë disi të mëdhaja. Dhe domethënë për ta përmbledhur është një aktivitet që mund bëhet nga masa e gjerë bicikleta, sidomos se do flasim mas edhe për bashkëpunimin me Nikën, mos i them gjithë unë, po mos të vjetë fjalë. Po ka 3 ditë me bicikletë, më thonë qyteti. Shumë pra, shumë lehtë, shumë e lehtë, shumë e bukur. Më zgjodë. Ultimet un kryesisht i bëj ecje e lirë natyrë. Unë jam pasionuar mas natyrës, mas fotografisë, peizazheve, gjërave të bukura, kryesisht mundohem me kap me Picasso, gjërat që smosha s'ja kap synit jo të tjerëve në këtë rast si me e shuit, po thjesht detajt, unë jam pak detajist të kjo pjesë. Të dalim ka disa grupe Shkodra, që dalim me bicikletën e malit mountain bike, që të shuit. Ultimet janë bashkëbisedim, ecje piknik, ecje lirë kryesisht fshatnet e Shkodrës, ku ka më tepër off-road, që është rrugë e keqe, ajo është që na shijon më shumë në adrenalin. Budim, vajtë më thonë këtu. Njerëzit në përgjithësi, kur bëni ftesë ose më mirë pyetja është e tillë. Kush ju bashkohet ju? Kush janë ato grup mosha ose çfarë shihni të përbashkët ke njerëzit që ju bashkohen, ë, i vinë me ju për me bark pikërisht këtë jashtë rrugë, po themi ose universitetet e mëdha. Me të vërtetë jashtë rrugë, sepse mund të preferojnë të këra bicikleta, është bicikleta dhe rrugën e saj ka rrugën urbane, po themi. Por kjo kërkon më të e për impenjim, kërkon një loj vullneti. Kush ju bashkohet në këtë vullnet përbashkët që të përbaloj edhe një ngarkes? Dëshira është edhe moshat e treta, si e hojnë, kanë dëshirë për bashku. Okay, pavërshisht mjetit tyne që nuk e kanë duhun të aman për vështirësit rrugës, ku fut në napër. Kërësisht, jena tipa kështu pjesa sportiv, më atë e vërme energjik, me thënë. Rrugët e kjata që janë për 1.100 km, detyrimisht nuk bashkojnë gjithë, 3-4 vetë, që dihe që realizojnë e qojnë dhe në fungë, parë që se mund të nëzana në ata rrugës. Normalisht. Jena të pajisën me këta pjesën e ndryqimit. Por rrugët e shkurta, mas pasaj janë që janë vili poja që mund të qojnë rruga marë shkurë që mund të bëjmë personalisht, mund të shkojnë më atë e vërë persona, moshat nërishme, femna, djemëtri. Niko, çfarë rrugë tjera janë jashtë
asfaltit në Shkodër? Shkodër ka element sa të du? Qëfar rrugët ke bërti? Cokal, mali Cokalit, Maranaj, që janë rrugët off-road, që janë ekstremisht rrugët e keqe. Rrugët e keqe. Pjesa Taraboshit. Taraboshit si thojnë dy krahët, se ka... Normal që nga krahët tjetër. Pjesa Velipojës. Më thënë, jo vajtje ardhe pjesa makinës për cirkuit që e bajmë zakonisht. Në Shkodër, Niko, po vazhdoj me ty, pas taj do kam pikër për Ragn. Në Shkodër bashkohen, ka shoqata, apo akoma nuk është masive kjo? Po thëmë, kjo lloj sporti, po thëmë, masiv, sport popullor. Ose më mirë themi, dëshirë për të dalë në jashtë rrugë me bicikleta të tila, në të bajkë. Me sa di unë, shoqata më shatë mirë fillë ta, nuk ka të mënë, me dhejnë që më tepër janë grupime që i kanë vu emna, që i kanë dojsh vetë, që i kanë, sekurisht janë grupime. Por shoqata më shatë mirë fillë që me thënë, paka shumë si i ka Tirana, po shkoj me qefë të filen dhe më, kjo sigur. Atëre Raldin po e pysim në Tiranë, është ma institucionalizuar, po themi, ka kërtuar më përpara, po është dëshirë për të qenë të organizuar? Jo, ka disa, mund të që klube, sepse janë më të, do më thënë, ka një organizim të ngushtë, shoqëror më shumë, dhe ka disa, në Tiranë po, në Tiranë ka fillu, dhe ka disa organizimet tila, lidhën dhe me këto dyqanet, sepse interesin është i përbashkë, dhe dyqanet që meren me shqitjen edhe, dhe po themi riparimin e këtyre bicikletave dhe ata vetë krijojnë një grup dhe kanë një klientel caktume, kanë edhe një grup që dalin, mbledhin njerëz, bashkohen njerëzit. Po, fiks bashkohen njerëzit dhe më bashkohen njerëzit me interesat përbashkëta, sepse në mal nuk dilet në me këto lloj bicikletash, nuk mund dalësh vetëm. Pra tjetër që duhet një grup, sepse aty është kënaqësia. Qartë. Dhe këto në Tirana ka disa që funksionojnë. Ne kemi bërë për shumë para dimit, para se të vitë kjo kohë e keqe, kemi bërë disa organizime dhe jemi mbledhë disa grupe që janë Tiranë dhe mund të jemi bërë 50, 60, 70 bicikleta për një fundjavë, për një weekend. Do thosha që Shkodra ka goxha ture, terene ose rrugë të qia për këto lloj bicikleta, pra jo asfalt, nuk po themi rrugë me kantrëm, ose rrugë pa rrugë, mund të qojmë dhe këshu. Por jo vetëm Shkodra, ka gjithë Shqipëria. Në mënë është shumë interesante, Shqipëria ka shumë potencial për bicikletën e malit. Shqipëria është vetë malor, dhe adrenalina këtu... A vetë fjale, mountain bike, bicikletë malit. Ne kemi, është Shqipëria ka afërsi 7% të teritorit vetë, 65% të teritorit vetë, mullume me malit, dhe është shumë e favorshme për këtë loj biznesi, që në Shqipëri nuk ka filluar të manë si biznes. Pra është në nivellet e... Pytja del normalisht nga ana ime për sistemin e sigurisht. Sigurisht që unë kam deni dhe për organizime tila, bjefjarën në pjesët malore, Zvicës për shumë, Alpet Italiane, Lida me Francën, po dhe pjesë ku ka malore, që kanë organizime të mirë filta, kanë edhe shoqatat mirë filta. Por, në përgjithësi kam vure, sidomos me një kundim në Francë, që kanë organizime të mirë filta, kanë kuotizacione, por kanë edhe aftësit për të mbrojtër pak, sepse sigurisht duke bizetu me të kam marrë vesh që ka dhe aksidente, dhe më kanë ka dhe nodhin edhe... Ndodhin. Në shpëdyve do t'ju pysi, qëfar masash merë një këte, apo jemi në fillimet akomat, mjafton dëshira e mirë një, dhe pastaj... Masat kryesore janë që, po atjetër, detyrimisht dhe t'kesh të veshit, dhe t'kesh kokore në skafondën, që është... Dhe t'izbatosh të zbanë, si e hëjnë. Më thënë, është gjaja parë që po urzove, sa do të mënohesh me manuvru, më thënë, bjenë punë sekunda, është gjaja parë që t'ik është krytë. Janë bryllat, që do në brosh, gjunjë. Kam brojtë se bryllash, kam brojtë se gjunjësh, kam brojtë se kokore është absolute. Këtë gjithë aktivitet që ne kemi bo në Tiranë, nuk kemi lonë njëri me pa kokore të pakten. Qartë, normalisht. Ajo është kryesore, sepse këte edhe mund vritesh, rëzohesh, nuk janë gjyra fatale. Është ajo ideja, më thënë, ne gjonë një ma shpete para për një kërdiqe, për një qarje, një plesarit e këpër dhjënë, ata janë gjona që ullheq të aktiviteti i mërë. Jo, zakonisht du t'i marrë, du t'i marrë në gjithë, për kërësisht, se cili do në mërë diqka të vogël, por aji që më borë organizimit ka një paket të mamë me ndimë të shpetë. Pas taj, përveç si
moment, moment i rëndësishëm si pas me edhe su konsistone dhe pykja është aktiviteti i tijil me bicikleta mountain bike ka dhe një kualitet të jashtëzakon sepse në fund-fundin për këtë bag është një pjesë e kësaj që të njëf me terenit dhe në duke lëviz kështu ju e thatë shumë bukur, shumë mirë për pare që Shqipëria është e tijil në në ju keni mundësin dhe grumbulli i njerëzve dashamirë si ju ka mundësi që të shohë terrenin. Ne jemi më futë me eksploru vendet që si ke pas si herë që sta marrën se futesh, më thon futesh me biciklet, kështu shtigjesh rrugë këtu, shtat që thu kur e shef kjo këtu ekzisto ka thu me vetin Shqipni, ose më thon sta marrën ja kur, më thon vendet që nuk futesh me makinë ose s'mund të bash nosh ta ecën kom se është të llogaritë edhe kohën. Me biciklet mundesh me realizu më shumë fshat në marrë ditën. Eksakt. Është pjesa. A mund të flisni tash edhe për bicikletën në mënyrë ne kur flasim për bicikletën kemi zakonisht bicikletën domethënë tradicionale, ndërsa njerëzit shpeshherë ngatrojnë pak aftësinë e kësaj biciklete ose lartësinë e kësaj biciklete me atë që me të vërtetë ju bani ju. Sapo erdhët ma prezantu, që shikoj se kjo bicikletë bën këtë, kjo bicikletë. Svakut, tashtis, në emision ta marrim vesh më mirë me detaje se kush janë këto lloj bicikletash, si quhen edhe çfarë duhet ketë një person i tillë që do të bëjë një sport masiv të tillë. Do fillosh të fillosh. Atëherë, shiko, këtu bicikletat janë të ndara me kategori dhe ka shumë kategori në këto. Pastaj por ajo që është e përgjithshme është mountain bike. Dhe nën mountain bike pastaj hyn shumë kategori. Dhe kjo varet pastaj te niveli i aftësisë që çdo ciklist ka, edhe çfarë stili ti pëlqen. Për shembull, bicikleta ime është enduro, quhet enduro dhe ka amortizatorin 170 cm, 170 mm që bën ata hapjen dhe mbyllen dhe kjo ka limitin e saj drejt enduro, pra ke rrugët me kaldrëm ose rrugë me gur që ti ose zbritën në për një monopat, një për rrugit të ngusht që ecën. Pastaj ka dhe kategori tjera që janë më të avancume, që është downhilli, ato e kanë bicikletat më të robuste, më të rënda, dhe me amortizator më të gjatë dhe më të madhë. Dhe kjo, domethënë kjo gjë në Europë ka, domethënë teknologjia nuk ka fund dhe lëviz ditë ditës. Jam dakord që këto lloj biçikletash janë pak sa, domethënë duan pak sa investim, por nëse domethënë fillim mirë kur i blen, por nëse përkujdesesh dhe e mban mirë, pastaj investim të shlyhet sepse ne folëm për këtë lloj sporti, por kjo kryesorja e të gjitha kësaj biçikletës hiking edhe gjithë sportet janë është lidhe me natyrën. Natyrën, eksakt. Dhe natyra në Shqipëri është ajo që është avantazhi më i fortë që dhe kjo është një arsye që ne kemi turistë tuaj që po vinë po vizitojnë Shqipërinë ditë nga viti në vit ato shtonë. Keni lidhje me këto, keni taku miq se un shoh. Un punoj me ta, un punoj. Mia dhe un jam dashamirë si fotografisë dhe ngjitjeve të tilla. Sigurisht jo si ju, po spaku ta bëj deri ku shkohet me makinë. Por gjeni, unë shof Gjerman, shof Qek, shof Polak, pamërësisht edhe pandemisë, po, që kemi pas prapë ato kanë tentu dhe kanë ardhë. Gjatë pandemisë ata kanë ardhë privatisht, pra se cili ka marrë me inisiativën e vetë dhe ka ardhë, por gjatë verës, gjatë viteve normale, ata të vinë, ose unë punoj me këto lloj grupesh të organizuara, kryesisht për hiking, për kulturë, por edhe për bicikletë, cross country që shkojnë nga qyteti në qytet, në ditë për ditë nga na shpjegoj, na jep edhe dinin për mbi çfarë bën. Niku nga Tirana ose Eraldi? Eraldi. Si? Eraldi, Eraldi, okay. Eraldi në jetën e tij, domethënë çfarë, me çfarë merret? Un merr me turizëm, jam kushtuar 100% turizmit dhe po themi puna ime kryesore është organizimi dhe guidimi dhe shoqërimi i grupeve. Duke fillu që ke grupet hiking, pra me ecje të lehta dhe të vështira në për Alpe, Peaks of the Balkan, masa ju e keni një gjune i herë, që bët që është një xhiro 14 ditore në për Alpe Shqiptare, Malazeze dhe Kosovë, pra bët një xhiro rumbullak, ajo hynë të më të vështirat, për turizm, për flasin. Unë jam dhe alpinist,
jam i federuar, jam pjesë e federatës alpinizmit, kam dhe klubin tim. Por merrem dhe grupet janë, si thash, për hiking, për kulturë, për biciklete, por edhe kajak mund bëjmë, edhe të gjitha këto ture që unë bëjt paktën, janë të kombinuar edhe me kulturë, me natyrë, me vizita në për muzee, në për shpia karakteristike, për shumë jugu, veriu, ose fjetë në për butina, pra gjithë kjo është kylle turizmi që unë bëjt paktën, është hynke turizmet e veçanta, që grupet nuk janë më shumë se 15 veta, nuk janë grupet si që janë me autobus që rrinë, që janë 20 vetë bashkë, por kjo lloj turizmi është më i prekshëm për turistët dhe deri tani në eksperiencën time kanë gjithë njerëzit që ikin nga Shqipëria ikin të super të kënaqur. Por sepse këtu ndërthurën shumë, në Shqipëri ndërthurën shumë gjëra, pra kulturën, natyrën, kulturën, historinë, mikpritjen, por dhe veçantinë që nuk e ka asnjë shtet rreth e qak nesh, që e kemi ne pjesët e Alpeve, pjesën e Kanunit, pjesën e Bujtinave. Jugu ka ato të vetat, guzhinën kemi, në më thënë, të ne ndërthurë shumë gjëra dhe në eksperiencën time nga viti në vit, turizmi poshtohet. Niko, të shi kjo është pyetja e fundit, por për ty të desha një loj mesajë ose qërë dhe tuje, njëgjve ose moshatarve ose njerëve. Për mi, pikërisht këtë lloj aktiviteti, çfarë mund t'i këshilloje? Çfarë mund t'i këshilloje? Kryesisht mund t'i thoja, për shembull, mund t'i lënë një mesazh që ta duaj natyrën e fije më shumë, se kjo është ajo që ne po e shijojmë këtë bukurinë e saj edhe vendeve ku eksplorojmë. Të jenë të kjo pjesa e biciklet, okay, se dalin, përgjithësi është pjesa që dalin gjithë. I mëra i vogël bicikletat nëryshme, për të kenë ma shumë një huri të pjesa e informimit, e gjanave, e të përzgjellet që i bajnë, se shumë i ca moshta e blenë, a nuk kanë ditë që kanë blenë, dhe ma shumë i kushtojnë pjesë një bicikletet, se sa trupi edhe paracitja jashtë. Mesazh, ta duin vendin e vetë të shkodrën, si do mos ma shumë se aktualisht që pa shofim. Të themi dhe gjë për bashkëpunimin, se Niko më ftoi sot, pra dhe Niko, unë bëhet qefi që Niko është aktiv në Shkodër, dhe do uroja që, ose do të këshilloj që të hapi një grup dhe të filloj të ngre, dhe më thënë të thithi njërës, të afroj njërës, si që kam dhe unë grupin tim, në klubin tim në Tiran, klubin që për të rejtë Lev Albania, jam Facebook dhe Instagram, dhe aty postoj këto ture ditore që bëjmë me shqiptarë. Dhe qëllimi kryesor kësaj është që shqiptarët fillojnë ta duan natyrën, të rikthehen natyrës. Rikthehen natyrës dhe Shkodra, ai bashkëpunimi mes Tiranës dhe Shkodrës, unë e shoh shumë të lëvizshëm sepse Shkodra ka shumë lehtësira që ka çdo gjë afër dhe ke Alpet, i ke një orë. Ti mund shkosh me biçikletë nëpër Alpe, që ke detin, ke çdo gjë, që nuk e gjen. Po, në Zvicër nuk e gjen, që ti vish nga qytet, ti kesh me një orë, shkosh në det, po shkosh në Alpe. Ose për mbrenda ditës janë në Alpe dhe mas ditë janë në det. Pra, unë edhe Niko si uroj, domethënë shumë sukses ke kjo fillim dhe mendoj që edhe Niko duhet punoj në këtë drejtim, se edhe Shkodra duhet ngrihet, sepse edhe këtu jetojnë njerëz, ka njerëz që duan natyrën. Po më thonë, është kjo pjesa që bëhet thes, Shkodër thes, bëhet me bicikletë, mund të realizohet brenda ditës për periudhën e verës, që është dita më e gjatë, më thonë gjatë që e kena bë. Ultimi më i lartë për mua që ka qenë pjesa e Shkodër Valbon, është më pas gjatë 3 ditë, ultim pedalim me bicikletë. Kështu shpresoj të vinë edhe rinia aktuale, jo vetëm moshën tonë, që ndoshta na vë pak mund të zgjasim. Ne kemë kaluar, e kemë trajnuar, ne kemë kaluar të mosh. Të na ndiku i tjetër. Ky lloj sporti nuk ka mosh, un kam shku shikoj gjermanët që vinë me biçikleta, janë edhe 75 vjeç dhe ai, domethënë bëjmë një tur në jug me cross country.
nisemi nga nga Imara, ngjitemi llogara, 75 vjeç. I kam parë me sy të mi, në fillim s'po të më mushte menja, por është ja që është e vërtet, kështu që nuk jef mosh. Ka mosh, ka vetëm dëshirë, sipas me ka vullnet për ta bërë një sport të mrekullueshëm, të bukur, i cili krahas anës fizike gjithmonë dhe të njeh edhe me vendin, të njeh me traditat, të njeh me kulturën. Njëkohësisht shpërndan edhe pikërisht këtë kulturë, këtë traditë edhe nëpër botë. Çuna, unë ju falenderoj për intervistën edhe dhe ju uroj që të keni bashkëpunime sa më të mira. Faleminderit. Faleminderit për të.